Maskat kanë terrorizuar biznesmenët në rajonin e Korçës. Në mëngjesin e kësaj të diele, ata kanë sulmuar tre fabrika. Në dy prej tyre kanë arritur të marrin para, ndërsa në një fabrikë mjalti pronari ka dalë me çifte dhe autorët janë larguar. Sipas informacioneve të deri tanishme, mësohet se në një fabrikë bojrash të Korçës janë marrë 70 milion lekë të vjetra. Tre biznese në Korçë kanë rënë prej e grabitjeve. Një fabrikë bojrash që ndodhet në aksin rrugor Korçë-Kapshtic është sulmuar nga persona të paidentifikuar. Hajdutët kanë arritur të hyjnë në ambientet e fabrikës duke marrë me vete kasafortën. Sipas të dhënave paraprake, mendohet se brenda saj ka pasur një shumë të konsiderueshme parash. Ndërkohë, më herët është tentuar të grabitet një fabrikë të prodhimit të mjaltit, si dhe banesa që ndodhej ngjitur me të. Bashkëshortja e pronarit të fabrikës ka dëgjuar zhurma ndërkohë që grabitet po përpiqeshin të kryenin mbjedhjen. Mësohet se agresorët kanë arritur të marrin me vete vetëm serverin e kamerave të sigurisë të biznesit dhe më pas u larguan. Dhe tua do më që të videshe mbrëma ose u shkatruan, do më thonë, jose u vodhë gjikash, dhe në orën 2:30, detyrimisht shqipsh në gjumë dhe një derë balkoni u apë dhe i me shoqe në djevi dhe dole. Dimi që kishim ajtutin brënda me që ishte apë rajo dhe mora çiften, se ka me leja të çiften dhe pash domë dhomë, kontrollova nuk ishte brënda. Atëre filloj të shikoj jashtë shpije, prej të shpis, dhe më dola në fabrika. Kur erdhe në fabrika, e shikoj që ishe shqyër gjithë qka. Jura i shikoj më ratë, jura këtu në zyrë për para dhe këtu, të gjitha dokumenta që ishin në këtë, ose materiali që kemi të punës, ishe dhe poshë ose ishin vënë në tavolin. Bile, e severet e kamra, se këtu janë 32 kamra brënda dhe jashtë, ishin vënë të shkatruar abi tavolinë dhe ishin marrë, do të thënë një pjesë, ishin marrë. Biznesi i tretë i cili u grabiti ishte një fabrike për punimi të qumshit pranë fshatit Plasë. Edhe pse jo zyrtarisht, policia e Korçës dyshon se të tre grabitjet mund të jenë kryer nga i njëjti grup hajdutësh. Vjedhjet janë shndërruar në fenomen shqetësues në qarkun më të madh juglindor të vendit. Vetëm në Maliq përgjatë një viti janë vjedhur 7 biznese, për të cilat nuk ka pasur asnjë të ndaluar nga policia.